Përshëndetje të gjithëve. Mirë se na keni ardhur në 2018 nit te Aeroshow. Para të përshëndetim të gjithë zemër, sot me Aeroshow, Errim Ibrahimin, Gzim Ibrahimin, kurse unë baba e Tina, Ismail Ibrahimin i dorë Turkit, i lutu, ma ka ju! Ajde dhe studio Kosova! Afrini për grupi Aeroshow, ta këshin shalatësin i shpejt edhe për gjithë juve e kësa të smalim, hëllë të një shumë. Ka që ditë e moj e që pot prese moj thua të shof me shi. Ka që ditë e moj që pot prese moj dua të shoh me shi. Falemderit, stangë shi. O, se baba moj edhe nana moj të kishin bil me tri. Thank you.
dhe gjithë juve e rrushum. A do të knaqëm gjithmon. Cero. Urim. A do të knaqëm gjithmon. Pa tjeve.